Hadithi 44. Nga Enesi radiallahu anhu përcillet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kur Allahu i dëshiron një robit të vet diçtë të mirë hajër, ai ja shpejton dënimin në këtë botë. Ndërsa kur Allahu dëshiron që një rob të vetin të qëlloj e keqja, sherr, ai ja lë mëkatet e pafalura në këtë botë, ashtu që të vi me mëkate në ditën e gjykimit, dhe aty e gjen e keqja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu ka thënë: Vërtet mallësia e shpërblimit është sipas mallësisë së vështërsisë, fatkeqësisë. Vërtet Allahu kur e don një popull e sprovon me fatkeqësi. Kush është i kënaqur me Allahun në fatkeqësi, bela, edhe Allahu është i kënaqur me të. Ndërsa kush i dhërohet për këtë, edhe Allahu hidhërohet me të. Transmeton Tirmidhiu dhe thot se është hadith hasen.